se kushdo qëndroi brenda selis blu, tempullit të demokracisë për cilën Sali Berisha luftoi me forcë ta marrë, është fare pak e rëndësishme në kontekstin aktual politik. Gjithçka vërtitet rreth vulës së partisë e domosdoshme për të hedhur hapin serioz politik në rikthimin e opozitës në betejën për votat e elektoratit më 14 maj. Me zhbërjen e vendimit të Agron Zhukre që rrjedhimisht rrëzoi të gjitha strukturat e ngritura nga Sali Berisha, në kuventin e tij të 11 dhjetorit, vula e partisë mbetet strukturave të mëparshme, që la Lulzim Basha pas dorëheqjes, pra grupimit Ali Beaj. Fush betejë mes dy kampeve tashmë është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, por Sali Berisha ka kohën në disfavor, pasi edhe me rekursin të vendimit të apelit, humbet afatin për të regjistruar partinë në KQZ 6 marsin. Këtë hap prita ta hedhë përfaqësuesi ligjor i Partisë Demokratike të Ali Beajt, që paralajmëroi pas seancës së gjatë maraton të gjykatës të premte në mbrëmje se do të dorëzojë gjithçka brenda të hënës. Të dyja palët deri më tani kanë nisur prezantimin e kandidatëve për kryebashkiak, Ali Beaj nga njëra anë dhe Berisha, disi më i tërhequr në publik, pasi ja ka lënë Ilir Metës të dalë në krah të kandidatëve të primareve. Inti pa një vendim se si do të arrijë deri te regjistrimi në KQZ, Berisha do t'i mbledh kandidatët e tij të dielën në selin blu. Një mundësi e ka të hapur me aleatin e tij Ilir Metën, që kërkesën për të regjistruar Partinë e Lirisë për zgjedhjet lokale të 14 majit e bëri ende pa pritur vendimin e apelit për vulën e PD-s. Pra shansi i parë i Berishës është që kandidatët e primareve t'i regjistrojë nën siklën e një koalicioni të Partisë së Lirisë me parti të tjera aleate. Propozime janë koalicioni të pavarurit, por kjo nuk shkon shumë, ka pak mbështetës. Një alternative tillë mbështetet nga Nard Ndoka i Partisë Demokristiane dhe Vangjel Dulej i PBDN-s, me të cilin Berisha ka firmosur një marrëveshje politike për kandidat të Përbashkët. Ajo që Berisha kundërshton është që kandidatët e primareve të regjistrohen nga vula Ali Beajt, siç propozojnë disa deputetë të grupimit tjetër. Askush mos mendoj se ne do mposhtemi nga armët e Edi Ramës.